Më shumë se 1300 njerëz u arrestuan në të gjithrusin, pasi mijëra qytetarë dolën në rrugë për të kundërshtuar vendimin e Putin për mobilizim të pjesëshëm ushtarak për të mbështetur luftën në Ukrainë. Pjesa më e madhe e arrestimeve ndodhe në Shën Petersburg, ku policia u përposh të shtypte protestën duke përdorur edhe dhundaj demonstruesve. Edhe në kryeqytetin Mosk, policia arrestoi më shumë se 500 persona. Në rrugët e qyteteve ruse, ka zemërim por edhe frikë. Mobilizimi është i tmerrshëm. Putin e ka nisur këtë luftë. Shumica e njerëzve normal nuk e mbështesin atë, por kanë frikë të protestojnë sepse mund të arrestohen, shprehet Mikail. Pamje të tilla arrestimesh janë parë në të gjithë vendin. Frika e mobilizimit dhe detyrimit për të shkuar në vijën e parë të frontit ka bërë që shumë njerëz të nisin të largohen nga Rusia. Menjëherë pas dekretit të mobilizimit, çmimet e biletave për të udhëtuar në vendet ku rusët nuk kanë nevojë për vizë, si në Armeni, u rritën shumë shpejt dhe vetëm më të shpejtët mundën të largoheshin. Nuk do ta quaja panik, një skenar si ky është imagjinuar. Biletat nuk kushtuan shumë pasi isha mjaft i shpejt dhe e kaluam mirë kufirin. Thjesht kaluam dhe fluturuam, thot Sergei. Nikolaj tregon se kjo ishte një vizitë pa planifikuar. Ai është vetëm 17 vjeç dhe ende nuk ka marrë një letër nga zyra e rekrutimit dhe është duke studiuar online, por ka frikë se një ditë mund të thirret. Shumë vende europiane po mendojnë se mund të përballen me ekso të mundshëm masiv të qytetarëve në moshë shtrie e të ndalojnë viza turistike për shtetasit rusë.